Mirë do të diskutojmë edhe njëherë pra pikërisht për rikthimin e basteve online tashmë në Shqipëri, ndërsa na është bashkuar në studio ekspert i ekonomisë Panos Soko. Zoti Soko, mirëserë. Mirëserë gjithë. Pyetja ime parë është u rikthyen bastet apo u ligjëruan ato që ishin në xhes? U ligjëruan. Pasi bëhet fjalë për 4000 ca pika. Ne do të diskutuar kjo gjëja, pikërisht ligjërimi. Ne kemi jo ligjërimin atyre që janë të xhes, kjo është sfida, se do të them pak më pas se kjo, por ne kemi ligjëruar të këtë vendosurin bast në Shqipëri, pas ka që ka e përdo organizuar e bastit sportiv. Se organizimi ishte ndaluar, jo t'jesht vendosja, po ishte ndaluar organizimi. Pra ne kemi ri ligjëruar dhe njëherë organizimin e bastit në Shqipëri. Tani, a po ligjërojmë këta që janë sot në të zezë? Kjo është një pyetje e madhe. E madhe. A do të harim ne që të marim të treg të zi, i cili është zhvilluar, jashtëzakonisht shumë, këto 4 vjetë, munges, 4 vjetë e kusur, mos ka boj, munges të instrumentave ligjore për të kontroluar tregun e basteve, kjo është sfida me madhe dhe besoj se kjo do tjetë edhe shqecimi me madhë që ne si shëqëri do duhet të kemi. Problemi që kemi sot, ne kemi një industri bastesh që në një estimim totalisht empirik që kanë bërë disa nga organizatat, vlerësohet diku në rreth 700 milion euro. 700 milion euro? Po, që qarkullojnë në të zezë. Tan, e ke parasysh, janë vlerësime të bëra nga matje empirike në teren. Tani, çështja është, këto 700 milion euro ja kanë dalë shumë mirë që të ekzistojnë në një shtet, në një vend, ku është ndaluar vendosur bastë. Kush do tjetë mekanizmi që ne do të këthejmë këto 700 milion euro që janë sot të palishme në lishmëri? Sepse ne edhim shumë mirë që nëse bastet, apo nëse një industri funksionon mirë në palishmëri, palishmëria ka një avantaj të madhë. Fitimi është shumë i madhë. Ske taksa, proceset janë njërë zakonisht shumë fluide, mekanizmi funksionon në mënyrë perfekte, dhe aji përsa kohë që ka funksionuar mirë deri tani, do të vazhdoj të ekzistoj edhe më mbrapa. Do të tentoj të vazhdoj të qëndroj në vënd edhe më mbrapa. A ka një kontradit pikrish në atë që thot shteti që tashmë, dikur i kishim shumë pika dhe fitimet ishim më të vogla. Kurse tashmë do të kemi pak pika, por fitimet do të rriten, pra do të formalizohet tregu. Shiko, unë nuk e di se nga vim vlerësimet fiskale që janë bërë për këtë ligj. Normalisht edhe unë pash një kapërcim të ardhurave që shkonin në 6 miliard lek në vit, 7 miliard lek, 6-7 miliard lek në vit, dhe normalisht në momentin e mbylljes ne kemi pasur të ardhurat që shkonin në diku në 2.6 dhe në 2.8, 3 miliard maksimumi shkonin në vit të ardhurat nga kompanitë e basteve, po flasim gjithmonë. Dhe të ardhurat që do të realizohen tani janë një pyetje e madhe, sepse të gjitha e maten me vlerësime, ha? Po sfida e madhe që thash unë, pak më përpara, që fola pak më përpara, nuk të lejon që ti të bësh, të kesh, e temi të bësh vlerësime kaq optimiste, pra për që në 6 miliard apo 7 miliard të ardhur në vit. Ajo sfida më përpara është sfida e vërtetë, sfida reale, që ai që ka punuar deri sot, pa ligj, pa taksa, ka paguar kujdun atë policin e lagjes, ka paguar atë efektivin, apo kujdun atë tatimorin, më kupton, ka paguar atë legët, ka funksionuar në mënyrë të rregullt. Këtu ka një interes nga pika nga pronarët e mëdhenj të basteve, pra ata që kanë kompani që do duan të marrin licenca të tjera, ata që kanë eksperiencat e tjera që do duan të marrin licenca, po. Sfidën unë e shoh në mikroqelizën e Shqipërisë. Pra ajo pika e vogël e bastit do të dojë që të vendoset, pra të riprojektohet edhe një herë tek një projekt i ri që do të jetë projekt i basteve legal. Këto lëvizjet hiqi, legalizoj, shlegalizoj, legalizoj, shlegalizoj. Një gjëllë në shënjë. Faktin që të gjithë janë të pasigurët. Pyeti dhe sot. Ata që të tentojnë të investojnë në këto licenca. A janë të sigurët ata që në nësër dhej nuk vjen një tjetër e diram, që s'ka nëmë që si e ka emri, në? Dhe thot që stop do mbyllim pastë. Në shtetë që është seriozë, nuk e nërmer fare këtë iniciativë, pra nuk bënd të tila gjëra. Ndalon, që ndalon. E asidomos në harë që kajtë të shkur të rakohorë. Sepse për postë të gjithave, pra jo vedëm fakti që ti dëmtove dhe atë pa kontrol që ne kishim bë industrinë e bastë. Dhe atë pa kontrol që kishim bë dëmet sociale që shkaktonë industrinë e bastë. Por ti, letemi,
që incentivove, i bëre të pa interesuar edhe ata njerëz që mund të investonin tek kjo industri. Sepse ata trëmben. Thotë ai po iku Rama, vjen kujtun Pano. Do vi Pano, do t'i heqi pastë. Prandaj në këtë moment shtohet pyetja, duhet të ishte ndaluar përfundimisht apo duhet të kishte pritur, s'duhet të kishte hapur tani? Shiko, ne nuk duhet të kishim ndaluar fare një. S'duhet të kishim. Absolutisht. Në fakt në gjithë botën janë. Absolutisht jo. Ishte gabim i madh, unë atëherë kam qenë një ndër zërat publik që kam qenë totalisht kundër mbylljes së basteve, sepse thoja këtë gjë. E vetmja gjë që po bëjmë, nuk është se ne po vrasim vesin. Ne thjesht po marrim një lok më të mirë parash dhe po e transferojmë në ilegalitet. Nga drita e bardhë e diellit që kishim, dhe atëherë ishin 200 milion. Kishte informalitet aty brenda, patjetër kishte. Po nuk është mbyllja mënyrës se si ti zgjidh hallin e informalitetit. Pra, vërtet aty mungonin 500 milion euro. Pra, llogaritë që qarkullimi real në industrinë e basketit ishte diku te 700 milion euro. Po nuk është mbyllja mënyra se si ti rregullon këtë problem. Ti patjetër duhet të forcosh kontrollin. Drejtoria për ndalimit të pasimit parave duhet të forcosh kontrollin. Drejtoria e datimeve duhet të forcosh kontrollin. Duhet gjenë mekanizma për forcosh kontrollin. Ishte thjesht një fushatë. Ajo ishte një fushatë e cila nuk e di se ku na nxori. Çfarë bëri ishte thjesht këto para i transferojnë në ilegalitet dhe kush ishte problemi që prodhoi? Jan plagë sociale pastaj. Ti ke të pakontrolluar tash e 4 vjet për shembull personat me varësi. Na pastaj. Si do të kontrollojnë? Ata ti këto 4 vjet nuk kontrollojnë. Apo nën moshën 18 vjeç. Apo nën moshat. Nën moshat që sot e kanë të mundur që të vendosin baste. Sot që flasim pra që nuk ka hyrë në fuqi ligji akoma. Pra sot e kanë të mundur të vendosin baste. Këtë bëre ti. E nxorë të gjithë nga fokusi jot. Kur ti kishe shumë mirë mundësinë që nëpërmjet disa mekanizmave ti minimizoje efektet sociale që prodhonin basën. Kjo ne vajtë me mbyllën. Le të ndalim me pak të informaliteti që përmendët pak çastin e parë. Tani shteti thotë që do të ketë një impakt madh në ekonominë e këtij biznesi me taksat dhe tatimet reale. Sa rrezikon pikërisht ky që ka marrë këtë shoqëri të basteve online që të bëhet si një pundhënës që punon me dy bordero dhe ky të punojë me dy pika? Nuk diskutohet. Pra ajo nuk diskutohet. Nuk diskutohet që do të ekzistojë. Pra informaliteti, lufta reale që ne kemi, që do të kemi për të paktën 2-3 vitet e para të ekzistojë të funksionimit të ligjit, do të jetë heqja e sa më shumë pjesëve të tregut në informaliteti, kalimi në formalitet. Pra kalimi në formalitet, kalon formalitet. Pika dhe lufta do bëhet pikë më pikë. Pra sot që flasim janë pika të caktuara lokale, ku diun bare, restorante, vende publike ku ti mund të shkosh, është ai personi aty që të merr aty ka telefonin. Ai edhe ti thua që vetë bajën i X, Milani 2. Dhe ai ta vendos ti të pret ta dërgon me WhatsApp atë tabelën edhe ti pastaj po fitove mirë, shkon me lekë. Dhe kjo si do ta kthejmë? Kjo si do të kthehet? Sfida më e madhe kthimi i këtij është, sepse ky po funksionon. Ç'ai duhet? Të filloj të hyj prapa ndrallave, jo po nipti, jo po kjo, jo po erdhi kontrolli, jo po bëri këtë. Sfida më e madhe jon si është si do ta marrin tregun informal ta kthejmë në formalitet? Dhe është një sfidë tjetër ose një problem tjetër i madh që mund të lindi, jemi në fund pra të bisedës, që mund të lindi pikërisht nga reklamimi që do të bëjnë këto bazë online te skuadrat, në bluza, në ekipe, në kategoritë ndryshme të futbollit. Deputetët, të paktën deputetët opozitar kanë bërë thirrje që mund të ketë edhe trokime ndeshjes. Po patjetër, shiko, ajo mund të nxisë, të ndikojë. Shiko, un jam pak i shqetësuar për këtë sepse praktikisht edhe pa reklama, nëse do duan të trukojnë ndeshjet, kompanitë pastaj mund ta bëjnë, më kupton, do sidomos në Shqipëri që nuk është se po tani po e vure këtë ti shënjën këtu. Kjo bere qafres do sjellë një lek legal në arkat e klubeve. Më kupton, por legalisht do sjellë një lek për shkak të reklamës që i bën ti. Po që duhen parë të ndryshme, pra duhen parë në dy realitete të ndryshme, pjesa e trukimit është pjesë e palishme. Duhet të kuptojmë një gjë. Unë e them shpesh, ligji zakonisht, ligji gjithmonë rregullon të lishmin. Ligji taksave rëndon apo lehtëson atë që paguan taksa. Sa që s'paguan taksa, bëj si duash ligjin e taksave ti. Kështu është dhe ky mohabet. Pra, ligji basteve rregullon të lishmit e basteve. Se ata që duan të bëjnë krimet vend të trukojnë ndeshje më. Po besi të duash ligjin ti. Daç hiqi afonellën, daç hiqi reklamën, daç vëja, daç vëj dy reklama. Ai do shkojë do ta trukojnë ndeshjen. Ajo është një çështje tjetër pastaj. Zoti Zogo, ju falenderoj që ishit pjesë e ditës së orës 19:00 në Dysenë. Faleminderit juve.